na premtoj të gjithve se do të godiste me një hit të radhës. Dhe kështu ndodhi. Pikërisht në ditën e të dashuruarve, ajo publikoi videon e këngës së saj më të re me titull 14. Besa gjithnjë vjen me cilësi. Është e qartë tashmë, nëse Besa krijon diçka, suksesi është i garantuar. Gjensile Murtezaj dhe Bes Kalaku vendosën të kalonin Shën Valentinin jashtë Shqipërisë. Ata u drejtuan për në Gjenova për të postuar më pas këtë foto, në të cilën duken romantik dhe tepër të qeshur. Është hera e parë që e shohim Besin në këtë lloj fotosh, pasi jemi mësuar ta shohim duke bërë humor dhe ironi. Ama është e qartë, këtë herë ai nuk bën shaka. Vazhdojnë festat në familjen Hoxha. Këtë herë ishte rradha e motrës së vogël Redjas, e cila sapo mbushi 17 vjeç. Lori postoi këtë foto në Instagramin e saj me nënshkrimin Happy 17th my love. Këtë herë nuk e pam Lorin të organizonte super festa me fishek fjare, siç ndodhi kur motra tjetër Sara kishte ditëlindje. Fakt, akoma jo. Këngëtarja kosovare Kida postoi këtë foto së bashku me menaxherin e saj, ndërkohë që ishin duke ndjekur Mad Secret Concert. Kida, me sa duket, është vërtet me fat, pasi në çdo vend ajo shoqërohet nga menaxheri i saj, i cili është i qartë se kujdeset shumë për të. Ta kishin të gjithë këtë fat. Tuna pasi rëmbeu kupën e Dancing with the Stars, tashmë i është rikthyer rutinës së saj në koncerte live. Ajo u gjen së bashku me të dashurin e zemrës, Kozman, në Gjilan këtë herë, për të festuar Shën Valentinin së bashku me fansat. Tuna, si gjithnjë në super form, e përfaqëson ndonjësisht edhe tekstin e këngës Phoenix. Ha, ti je zogu më i mirë prej krejtëve, s'duhet ti të lehtë.